это фильм, но еще нюхаешь, как я хочу пошуланти менти на эмоциональное. Актуалист. А вообще все на этих. Asë kjo nuk është Julio, se ne sot i munduar të vishëm i këshu me gjyra të bukura, me staman për cilë verde, ti më thua you look like rain, do më thënë më kompliment negativ, nuk isha marrë në njerë një të në time. Gjithësësi, s'ka gjë, do marrim gjyra pozitive, muzik pozitive, lajme të këndshme në fande, pra ndaj vjen fande të gjithë ju në shpinë të uaj, që edhe nëse diçka apo dikush ju ka mërzitur e para vrisni të dikushin, dhe dyta, me muzik të mirë dhe të bukur në spot, mbushni ditë tuaj me pozitivitet, tuaj dhe të miqve tuaj, se lumturia dhe pozitiviteti duhet të bëhen shërë të shpëndajnë gjithandej. Kështu që këtë mund ta bëni fal Telekom Albania, merr një Telekom në telefonin tënd, edhe dhuro dashuri njëri pafund, askush nuk bëhet i varfër nga këto gjëra. Meqenëse jemi tek dhuratat, si thoni njerëz sikur në fillim, nëse mua më dhuruan një ndër këngët e mia të preferuara, unë t'ju dhuroj disa strisha sensuale. Nuk për të kursyer kështu vet, ju sjellni në Facebook, aty në cep të ekranit, një Instagram, Twitter, kanali on YouTube dhe website i Intervall Albania, gjithmonë në emrin Intervall Albania. Meqenëse jemi tek website, meqenëse po dëgjojmë një këngë një produksion shqiptar tani në sfond, unë sugjeroj që ju të votoni këngën tuaj të preferuar. E, ma ishi këngës, sepse unë ja kam mësuar tekstin dhe më vjen ta këndoj. Më qetëson. Kështu që më mirë që një këngë se do shpërqendrohem më shumë se që jam e shpërqendruar që nga lindja e deri tani që jam 21 vjeç. Çfarë po thoja? Po thoja që ju të votoni në Intervall Albania, për shembull këngën tuaj preferuar shqiptare, ne pastaj mund të ndërtojmë një top 10, 10 këngët më të mira shqiptare sipas votave tuaja, shohim pa kush është 10-ta, 9-ta, 8-ta e kështu me radhë, për të arritur tek ajo që do të triumfojmë. Dhe të gjithë këtë e luajmë të premtën në orën në Fan Day, këtu dhe të dielën në orën 10 para dite në In Radio 105.7. Tani, shumë gjëra të bukura kemi për të sjellë për gjithë ju. Këtë as mos e diskutoni, duke kaluar nga foto, duke u marr pak me këto personazhet e showbizit shqiptar, femrat më të tonifikuara që flenë dhe në palestë. Pesë prej tyre do t'i sjellim sot këtu. Do flasim për Selena Gomez, një dashuri të re që ka dalë në sfond, që unë jam veshur me ngjyrën e dashurisë. Sot, gjithashtu do flasim edhe për këngën më të re të Pink që është Like Fire, sikundër ka edhe titullin, do ta sjellim këtu. Hot of the Day këngën më të fundit të Zayn Malik tani me zot e figur, gjithashtu do ta sillim në Fan Day dhe do sillim dhe Norën në fillim fare dhe u them filluam, është Nora. Ora Fation, ti që ku ke karikuar atë telefonin, mbetë me telefon në dorë. Je për Telekom, s'ma të mëndja, pra ndaj rridhe qaton non-stop. A ka të rëgën e Telekomit për dorë? Po, bravo, shumë se është flakë është internet, është të vërteta. Në qësimi të interneti, ja edhe unë me këto punë mere, me 4G-ja ndër të tjera, po tani nuk do mere më me gjyrat kësaj natyre, po me të një natyre tjetër që mbetemi prapë tek festa dhe gjyrat e bukura. Me qëse, këngët e Bob Marley, edhe kur shkruan për dashurin, shkruan te për dashurin, e shkuar e të shkuar, edhe kur citon te këto bëmat e dashuris, ja po refuzimet e tjere, tjere prapë të vinë të kërcej, dhe më thëna, i dhësë që është ndërodhe në fest, ma do më një muzikën e ti, dhe kjo është e bukur dhe e këndshme. Më sakt, jo pa qëllimin në sfond kemi këngën e Bob Marley, një ndërkohë këngët e tij, sepse në 11 maj të masotina viti pak të 81-shit u nda nga jeta. Ama asgjë nuk është e përjetshme në këtë botë, këtë e di më se mirë, por e rëndësishme është pra sa kohë sa funksionojnë dhe zgjatin gjërat, të jenë të bukura dhe të na lënë pozitivitet dhe dashuri mbi gjitha. Unë them që kam folur shumë bukur, si thoni ju çuna. Edhe si kisha përgatitur këto fjalë, ëh, merr dhe kështu spontanisht tani në momentin që po flasim. Tani spontanisht un kopjoj pak ditëlindjet që kush feston sot. Për të shkuar te këto personazhe të latin, te këto këngëtare të latin, që edhe këto gjithashtu të bëjnë të kërcesh me pulse nerv, domethënë totalisht. Po flasim për Prince Royce në fakt i cili është një djalë shumë simpatik, 27 vjeç sot dhe bëri dinami dhe në botës me kur bashkoi forcat me Jennifer Lopez dhe kur solli atë këngën e suksesshme dhe të famshme me Back It Up në fakt. Për të kaluar tek personazhet që të famshëm i ka bërë dashuria, edhe striptizmi, edhe shtatzania, edhe ndarja dhe fejesa. Po flasim për aktualisht është e fejuar ai Rob Kardashian, e vllai të Kim Kardashian, Black China, dikur ishte e fejuar dhe me Tygon, i cili sot e praktikisht i bie takë të kunat me domendje. Feston 28 vjetorin, flitet që Black China është shtatzën tani më pret një fëmijë nga Rob Kardashian dhe mbi gjitha ka qenë striptizë do shoqja me Amber Rose. Domethënë, janë kaq të shkruara gjëra, sa nuk di çfarë them dhe edhe që i them nuk e kuptoj se çfarë them në fund ditës, po çon si ka kjo, rëndësishmë që të festoni sot dhe çdo ditë në vim. Nëse kam ndonjë fan lover kështu tek tuk që feston diçka, gëzuar nga Fatma dhe Fan Day, ne sillim Back It Up. E bani mend që dikur për shembull në lagje bëheshte shumë kohë më parë, kur unë isha shumë po shumë e vogël, bëheshte mis lagja, unë po bëja mis qilimi tani, po bëja parakalime të mia interesante. Meqense ju keni haruar të bëni parakalim, po çon si ka kjo, do parakalojmë të disa foto shumë interesante. Jo tani nuk e ma bëni, do kalojmë të disa foto shumë interesante të Justin Bieber në fakt që jo vetëm ka parakaluar, ka ecë, çfarë s'ka për të gjitha këto zbathur. Nuk e di, nuk është se ka qenë ndonjë vend të shenjtë ku kjo duhet bëhet, duhet predikuar në këtë të fundit, po kështu donte. Do thoni ku i kishte kputa, sigurisht i
mbate bodyguard, trupëroja që kishte me vete. Unë sugjeroj të shohin foto që më bëjnë gjiron e botës dhe shumë nga fansat i kanë bërë. Tani, e di çfarë mendohet në fakt? Mendohet që Justin Bieber nuk është mirë psikologjikisht. Kush është? Në fundit, ha? Po, për Justin Bieber ne intereson pak më shumë. Ka zgjedhur të dalë një shëtitje, të jetë larg vëmendjes së medias dhe kudo tjetër, dhe këtë ka vendosur ta bëjë në Boston. Ai duhet vinë në Shqipëri që të jetë pak më i fshehur, jo në Boston që kushdo ku të shkojë ndihet VIP. Ka shpërthyer kështu fotot e fansave teksa ky po ecë këmbë zbathur në habitatin e tij, totalisht me një qetësi olimpike. Ka qenë fazat që i kanë bërë foto non-stop në plus sekondash. Trupëroja ishte mbrapa duke i mbajtur pusët, domethënë duke i pastruar normalisht, i mbante edhe kështu se mos prishën pusët Justin Bieber. Ka refuzuar të takojë secilin nga fansat që mund t'i ketë ndeshur kështu papritur në rrugë, ama ato janë kënaqur me prezencën e tij. Ky djalë nuk është mirë, kjo është shumë e sigurt. Gjithsesi çdo gjë kalon në këtë botë. Dhe nesër është gjithmonë gjëra më të bukura se e djeshmja. Edhe këtë besoj që e tash shumë bukur se sot që nga një si një libër i hapur filozofie. Sillim për pak momente Justin Bieber me Love Yourself. A jeni gati që në ta nxehim situatën tani? Besoj që po prisë, duhet më kshita që kjo m'ka ikë shtrembur, gjithsesi ja ta rregulloj. E rregulloj gjatë kohës që do shohim Pingun, nuk është problem. Tani, do të ikim tek Ping në fakt, meqense situata nxehet akoma më shumë sepse kemi Hot of the Day që ne i sillim nga hera këto këngë që sapo dalin nga furra, i sillim për ju që ti dëgjoni, ti këndoni, ti kërceni të tjerë të tjerë. Më fikson të kjo këngë që është në sfond, është tepër e bukur, e titulli ti dajë vijuese, por flasim për produktorin më të fundit të Ping. U rikthye, besoj u kishte marr malli për atë natyrën e saj karizmatike. E çmendur që edhe fakti dhe mëmësia nuk është se e kanë dëshuar vazhdon të jetë në dozat e çmendur që ka patur dikur. Just Like Fire, ky është titulli i këngës së Pink që qarkullon edhe më herë si version audio, si duket i mori like-et e merituara nga fanta dhe kjo i dha më shumë stimul që të cilte edhe një klip tani më, e cila rikthimi vjen jo vetëm me këngën, ama kjo këngë do të shërbejë si kolonë zanore e filmit Alice Through the Looking Glass, ku pritet të jetë starring Johnny Depp, Anne Hathaway, do po mendoj filmi i dytë i kësaj here. Do dalin në kinema në datë 27 maj të 2016-s për të vërtetuar një herë më shumë që filmi është i bukur dhe kolona zanore është tepër e bukur, sikund është pritur mjaft mirë dhe klipi që ka bërë Pink. Do të fokusohemi pak te klipi në fakt që solli rikthimin e Pink Just Like Fire. Në klip ka marrë disa personazhe që kush nuk do të bënte like dhe kush nuk do t'i pëlqente. Po flasin për bashortin dhe për vajzën e saj. Nuk është hera e parë që ato janë në klipet e Pink, po çdo herë janë gjithmonë më bukur. Kësaj herë ajo sjell një version se si është gjithë situata në shtëpinë e Pink, e çmendur më besoni dhe pastaj kalon një prasi për treguar që I'm happy, po jetoj tamam një fairy tale, një përradh. Okej, okay, u them ta shohim, është shumë e bukur. Unë totalisht humbem dhe përhumbem kur bëhet fjalë për komente, se janë tepër të bukura dhe është kjo mënyra dhe ura e komunikimit midis meje dhe gjithë fanlovers që janë të shumë dhe i përshëndes dhe i puth fort që e bën keq të bukur dhe pikant Facebook-un donin të vëllbëja me gjithë komentet që sjellin. Besoj sot ishte një pyetje shumë e këndshme që dhe gjyshen po ta pyesësh do përgjigjet. Ajo do thotë për shembull Edeun në xhmi e pagarushës, ndërsa ju do thoni Edeun në versioni i mikse dhe era i strefit. Thjesht ka ndryshime breza dhe gjeneratash, por gjithkusht e ka një këngë në mendje, e ka një këngë që i përshkruan pak a shumë gjendjen emocionale aktuale të momentit që ka. Prandaj edhe sot dorim të dinim njerëz si kemi fan lovers nga këto situatat problematike, punte zemrës, punte mendjes, si dihen aktualisht. Kjo ishte pyetja në Facebook Interval Benja ku vjen kështu dhe një ftesë për gjithë ju që të bashkoheni me ne në rrjetet tona sociale, për qenë edhe in for life, se kjo është e rëndësishme tani. Unë them të nisim me komentet, janë të shumta, shumë tituj këngësh, shumë ajo po më kujtojnë këngë që i kisha harruar, ama i kam dashur dhe preferuar dikur. E nisim nga Kristo që thot Lule Affair. Ndërsa Jesse thot kam nevojë që është produksioni më i fundit i Alba Skënder që ne e luajmë më dihet, është një këngë vërtet shumë e bukur, dhe është këngë me tekst, ose kjo është e rëndësishme, se nuk po shohim këngë me tekst kohët e fundit. Not Afraid Eminem thot Faik Topuzi, Alan Walker me Faded, Alan Walker 18 vjeç po bën nami në fakt, Eriona e thot këtë, Alban Skënderaj dhe Elinel me Kam Nevojë thot Sajme, ndërsa Zamiri thot Justin Bieber Love Yourself, madje mendja ta kemi plotësuar dëshirën se ne e luajtëm pak më herët. Ndërsa Ariola thot Haj Fatma Bruno me Edehur thot, jo se jam e tillë. Unë se besoj, mirë është mos jesh e dehur tani në drek, për të kaluar pastaj tek Dorentina që thot Noizi Grande, kujt i përshkruhet gjendja emocionale me këngët e Noizit Grande, do të thotë që është on top dhe shumë rehat me veten. Dafina Zeqiri dhe Chaos me Natho Turi, do të thotë Turi pas ka mendjen për festa. Elvana Gjata me Love Me, thot Niki Nikita, mos e kuptur se dhe foto në profilit ka Elvana, do më thënë. Noizi ju njohë mirë, Drilona, thot Floriani, me këngë në Naime, që shumë e bukur, dhe foto në profilit ka Floriani, për një qas me dova se më kështë komentuar Flori këtu. Ndërsa, Gentiani, thot Enca me Dreq, Bona, thot Butrin ti meri me kënga jote, Masari, Real, wow, e bani me Masari, me Real Love, sa këngë e bukur ka qenë.
është shumë simpatike dhe Masari. Broken Angel do të adi, dhe këtë këngën e kisha haruar. Si Dorela të të shiran me Kiss Me, do të dhuroj një puthje si Dorelës. Noku thot në Ardian Bujupi me Na Jena Jo. Njo, Na Jena Jo. Ardian Bujupi dhe Dallum ka si një produksion më të bukur për mendimin tim. Kjo është pa diskutim një ndër hitet e verës. E dua shumë këngën, dua shumë dy personazhet, kështu që hajta dëgjojmë bashkë. E sillim tani. Okej. E dini çfarë bënim ne pak më herë, në fakt nuk po bëja Masarin. Kisha marrë një mikrofon nga këto fallcë, përfundimisht domethënë, s'është ndaj çudi e madhe se gjithë fallcët i kanë mikrofonat kur këndojnë për koncertin, sepse mendoj që këndojnë live. Mbas dorë nuk e keni kuptuar. Kanë CD shumë të mirë fillta, ato që vendosin dhe i plejojnë. Edhe unë po bëja si Masari, këtu po performoja. Gjithsesi situata është më kamufloze dhe më rrezikshme se thjesht një Fatme dhe një Masar. Domethënë, ku është Masari sot e kësaj dite? I na situati bëm një wanted në ditët në vijim. Jabim nesër, u kryet, a kërkojmë pak, a i ka ndalë një qik flok, a i ka ndryshuar, po që parë ka ndodhe me këtë djarë. Tani, do sjerojmë pak të mua Betin e Selena Gomez, ne. E thashë në fillim që kishte lidhur një dashuri, pra ndaj sot unë jave shumë e të kuqe, që ta dini. Se është gjyra dashuris edhe për të solidarizuar me dashurime të re, që ka hyrë një jetën e Selena Gomez. A i shkreti Justin Bieber e cënë këmë zbathur ati në Boston, kjo rrit dhe përqafoj dhe putet me Orlando Bloom. Kjo Orlando Bloom, po më del pak si jashtë orbite, pak si elektroni lirë, do thoni ju pse. Pak më herët ne e pam tek Met Gala në fakt ku ecën tapetin e kuq, shkëlqyen të dy bashkë ky edhe këtë peri. Dhe aty thamë, okay, këto janë çift, u mbyll ky e saptare, një çift i ri në showbiz e tjerë e tjerë. Kur nuk pranuan diçka edhe kështu ndodh me gjithë VIP-at, domethënë vdesin për një çik kështu sikur as nuk mohojnë as nuk pohojnë. Dhe çfarë ndodh Orlando Bloom e kemi parë jo më lart se dje nëse nuk gaboj, në koncertin e Selenës, jo në koncert, po në after party ku shkoi Selena, ky shkon atje i bën një surprizë, jo vetëm kaq, nuk është se thjesht u përshëndetën nga larg, "Hi Selena, hi Orlando." Këto amerikanët të huaj, jashtë ecit, po shëndetit i kanë dhe me përqafime dhe me puthje. Nuk nguruan fanset e kurdo kush ishte i pranishëm për t'ju bërë foto, dhe kështu ne menduam dhe tani nuk është se ka lëvënd për hapsirë, se dy miqë nuk besoj që puthën e buzë, vetëm nëse unë jam shumë tradicionale dhe shumë e lashtë, u vërtetuan dyshime që këto dy janë të lidur bashkë, tani se ku është Katy Perry në këto mes, nuk dhe them, këtë shkretës di që nuk i marë të dashur. Duke filluar nga Russell Brand, e kështu me radhë, gjithsesi nga John Mayer në fakt që ja mori Katy Perry. Gjithsesi është një situatë që po përfitet shumë aktualisht kur kemi një përgjigje, ose do bëhet Katy Perry në limonadë tani, për tradhtin, siç bëri Beyoncé, bëhet Nami i botës. Gjithsesi ka gjithmonë vend për hapësira kështu në këto ndarje dhe lidhjet. Shpresojmë që secili në fund të ditës të jetë i lumtur në habitatin e tij dhe me gjysmën e tij. Me një këngë shumë të bukur në sfond romantike, nga një real love, ne shkojmë tek një same old love që vjen tani. You don't have to be alone. I love to see you smiling. E tani vi disa kumbes i vajzimi, më duke se prisha flokët gjatë kohë që po meditoja dhe unë. Më falë pëse vetëm Justin Bieber, mund dali këmë zbatë të meditoja dhe unë, isha shtrirë për hatim time dhe po meditoja. Në fakt, në që po bëja, po imaginoja, unë rinë në këto cepin e krevatit këtu, krevatit, duke që më flijet, në cepin e divanit. Nërko që sa që është këtë cepi divanit, Jennifer Lopez ka tavolinën. Tavolinën, o, po më bët një fokus ma të yllin aty, Faleminderit shumë. Pa ma një cop ylli dhe një ylli vërtet të shtëpia dhe Jennifer Lopez e gjitha. Sot kemi vajtur në shtëpinë Jennifer Lopez. Nuk është se vajtëm ne me kamerat tona se kjo metafora ti lloj pak si e rrezikshme. Kemi disa foto ku do t'rregojmë pak në cilën shtëpi jeton një ndër shtëpitë e Jennifer Lopez që është për tu çmendur. Hajde shohim një foto dhe unë ju jap informacione sa i takon shtëpizës së dashurisë dhe të ëmbël të Jennifer Lopez. Në fakt këtë shtëpi e ka bler në kohën e 2010-ën nga ish bashkëshorti i saj Marc Anthony. Shtëpia është 17129 metra katror. Sa gjithë lagja ime, ka 9 dhoma gjumi, 13 tualete dhe një pamje fantastike që shumica prej nesh mund ta shohë vetëm në ëndra. Kjo për shembull, mendoj se ishte jo e vërtet. Për të kuptuar më mirë vlerën e shtëpisë, po ju them që kjo kushton 70 milion dollar, nëse doni që ta blini. Për më tepër ka brenda kinema. Kinema në shtëpinë tuaj, palestër, disa pishina, sallë kërcimi, dhomë të veçantë për të bërë make-up dhe disa dhoma të ndryshme ku mban veshjet e saj. Tani, të dhomën e make-upit mund ta heci ose ja them fare nuk di të bëj make-up, kështu që nuk më duhet dhoma make-upit. Po mendoj nëse e marrun shtëpinë Jennifer Lopez, ju ftoj gjithë se na merr sa aq e madhe sa është, domethënë mund të fus fisin edhe gjithë fan lovers. Nëse jeni të interesuar, ka vendosur ta shesim. Kështu unë jam interesuar, kështu që më ndihmoni pak. Çmimi është 12.5 milion dollar. Si thoni? Mirë, më duket arsyeshme. Ne do ta sillim tani në fakt Jennifer Lopez, madje mendja ajo në shtëpinë. Aktualisht Jennifer Lopez është për pushime me Casper Smart, ka vendosur që para turneut të saj do të fillojë në gjithë Amerikën, të pushojë dhe të relaksohet. Në maksimum ne do relaksohemi, do kërcejmë, do këndojmë me I Ain't Your Mama, vjen tani. Tak, do të them që të u fiksova me këtë mikrofon.
mikrofonin. Se gjithë jetën kam pasur një telekomandë në dorë ku bëja si tip mikrofoni. Më në fund mora një mikrofon. Kam përshtypjen se ky është me këto afishe dhe ju mungon fishi. Ok, bëte parakalimin, jam shumë e lumtur tani. Shqiu që nuk rrëzova gjatë ti parakalimin. Do thoni ju pse duhet rrëzohesh ti Fatma. Jennifer Lawrence nuk ka lënë vend pa u rrëzuar. E tani kemi ca foto që janë shumë fani se nuk është mirë për shkak të rrëzohet dikush. Ama a ka njëri që më thotë që nuk e mban, do thonë që e mban të qeshur, nuk e mbaj dot. Rastet e rralla ku dilja ku më nxirrnin nga klasa se kam qenë nëse e urdhë e mirë dhe e budë gjitha këto, ishte se të rrëzohesh dikur dhun qeshja, nuk e mbaj dot të qeshur. Edhe mund t'i thoja u vrave, ku normalisht që kush rrëzohet vritet. Tani, ti themi pak Jennifer Lawrence, a u vrave së rrëzuar sërish. Ne do ta sillim në fakt në foton e parë sa e bukur ishte bërë mbi gjitha. Sikundër dhe e shohim, është hera e katërt që ajo rrëzohet, tu është duke pozuar mirë dhe bukur, e mbante ekuilibrin. Në foton tjetër nuk e ka mbajtur ekuilibrin, siç e shikoni në rend zbritës, avash avash filloi të puste tokën. Dhe kështu ka ndodhur në fakt në premierën e filmit X-Men, është zhvilluar në Londër, dhe 25 vjeçari teksa po para kalon tapetin e kuq, bëri atë që e bën gjithmonë dhe ne jemi mësuar tani më u rrëzua edhe këtu. Por bën një rezume, ajo gjithmonë rrëzohet, është katërta herë që rrëzohet në tapet të kuq. E shohim këtu në fakt ku është rrëzuar 3 herë, është rrëzuar në premierën e filmit The Hunger Games, të premierës nuk i pas ka qef, është rrëzuar pastaj sekondë ta shohim tek fotoja e radhës në 2014 në çmimet Oscar, këtu e justifikojmë se kishte fustanin shumë të ngushtë, unë vetëm duke e parë rrëzohesha për shembull, dhe në 2013 u rrëzua në pikën më kulminante ku po merrte çmimin Oscar. Shkonte kështu për ta marrë dhe donte të provonte se çfarë tapeti, çfarë adezivi kanë vënë te shkalla, domethënë fa rrëzua. Unë mendoj që kjo e bën me qëllim, sa rrëzohet merr çmim. Mendoj që ka thënë tani, ok, rrëzohem dhe kësaj herë si besytni që të marr ndonjë çmim, atë mendja. Gjithsesi të shkuara dhe shpresoj mos ketë ndonjë frakturë. Personazhi që ne sillim tani është definitivisht një ndër preferuarit e mi. Ai është artist nga ajat e Z-ja. Çdo gjë që bën e bën brand të hi dhe megjithëta janë gjëra të vërteta. Ai u kishte munguar Stromae se mua po. Ne sillim tani. Dhe ja ku vjen kënga e gënjeshtarëve. Unë ka filluar ta quaj këtë këngë, çfarë po më thua? Të çohem. Unë ka filluar ta quaj këtë këngë e gënjeshtarëve në fakt se flet shumë për një djalë që gënjen, do për një djalë, por që diem që gënjen. Nuk është se ka ndonjë diferencë. Këtu janë djem gati për të më vrarë këto të kamerave, nuk e keni se sot më falni, se jam kështu pak si e hutuar. Tani, do hutohemi në fakt duke parë klipin 3D që ka sjell Zayn Maliku. Po shikoja dia sapo ishte lançuar që ka shumë klikime, ka vetëm një ditë tamam nuk e ka bërë akoma dhe po kalon 3 milion klikime, 4 edhe kështu me radhë. E solli më në fund like ai hut, në fakt një këngë që në thelb ka një tematik dashurie, kështu se këto djem, për shembull kur ndahet një çift, besoj ka ndodhur gjithë tani se e kam parë nëpër filma këtë gjën. Ndahet dhe kur kjo vajzë fillon dhe futet ndër construction, lidhet me dikën tjetër dhe bëhet një super vajzë, kjo fillon dhe kujtohet atë, jo pa, ai nuk do të doj si unë, apo nuk do të prek si unë, nuk do të fut si unë. Ky është teksti dhe konteksti i këngës së Zayn Malik që vjen kështu si pjesë e albumit, një ndër singullat që ka lançuar tani më në rrjetën e gjithë këngëve që përmban albumi Mind of Mine. Pritet të jetë një super sukses albumi i tërë, sikur ka qenë secila nga këngët që ai ka sjell. Like ai u tani ai ka me dikën, ai dedikohet dikujt specifikisht nuk di ta them, ditem që klipi ka ardhur shumë ndryshe dhe shumë bukur, me drita, me laser, me 3D, me vajzat të veshura me të kuqe, me këto që siç ka veshur nuk e kuptoj fare, por në fund ditës bëhet shumë bukur, një këngë që pritet të bëhet hit shumë po shumë shpejt. Por gjithë si duhet fatet e Zayn Malik, nuk e di tani Zayn Malik atorët. Kë mund të jetë gabim teknik në të forur. Gjithsesi ne sillen tani produksionin e tij më të fundit. Sa e bukur është kjo këngë, unë kam shumë qejf. Në fakt e di çfarë ndodh kur iki me dy miqtë mi më të mirë. Të famë shumë tani më këtu, që unë kam dhe ca epitetet të lezesme për ta, kudo ku shkojmë, vendosim të këmurën e kam qef, po shë që e i mëshirë nuk e do në fare dhe në zinë, 50 minuta, a do të dëgjojmë, a do të dëgjojmë, dhe si përfundim e fikim radio komplet, nuk do të dëgjojmë asgjë, që si merdi momenti për të dëgjuar një instant crash të Daft Punk, më që si imi të Daft Punk pak më vëndë dhe usil një këngë tjetër të pok sa i dyshe me të vërdet shumë të lezeqme. Kërje pak e sërë një qullja se unë edhe mund përtasë më shumë, e si shmë të gjëmë të këngën e bukur. Do usil një supervisor në tani që ka shkatruar webet, rjetët sociale, ka shumë djekës, dhe çfarë nuk ka ndodhur dhe kjo është Kim Kardashian por në versionin rus. Domethënë kudo ka një Kim Kardashian nëse e keni vënë re, nuk janë fare preferencat e mia. Akoma nuk e kam kuptuar, domethënë deri ditën e fundit do them pse është bërë e famshme. Vajza në fjalë është një ruse në fakt, meqense më avancuat punën e fotos. Anastasia është emri i saj, është vetëm 22 vjeç, domethënë që shumë shpejt do u bëjmë 22 dhe kjo më fund rrej 4 ore. Çdo foto dhe postimi i saj merr flag nga pëlqimet e shumta. Pamjes sa jashtme dhe format e saj trupore mjaft kolme e kanë bërë që ajo të bjerë në sy mjaftueshëm dhe agjencia e modelingut ku ka marr pjesë i ka thënë që duhet të humbasë disa kilogram. Pas dietave drastike nuk ja doli, nuk rezultuan as pak suksesme, ajo mendoi që pamjes sa të jashtme dhe format e kolme të shfrytëzonte në mënyrën e saj dhe është bërë mjaft e famshme pa bërë gjë. Sikundër po ndodh kohët e fundit, se nëse nuk bën gjë,
je i famshëm. Dhe nëse nuk je i famshëm pa bërë gjë, sunri me neve. E thashë një filozofi kësaj herë. Tani vajza ka më shumë se 3 milion ndjekës, Kim Kardashian në versionin rus, do të cilësuar si një Kim Kardashian fal formave trupore që ajo ka. Bravo i qoftë, kush ka ndjekës, ka dhe like, ka dhe fanpage dhe gjithçka tjetër. Meqenëse jemi tek fanpage dhe tek qendrimi fans, un jam fan si Daft Punk, madje mundja edhe ju i shohim bashkë. Sot kam ndjenjë shumë e urtë, toni qëfar të doni, për tani ka një pyetje, nuk di si ta mbaj këtë këmbë që të më dali shumë tonifikuar, më të për që se jemi tek pjesa e tonifikimit, shu që nuk e kam barë ku njështë të kuptoni që me palestër nuk është si kam patur punët një kote, për të po vrapë bëjt zdo ditë. Jo më kote po e njësë me këshu njështë tonifikuar, me pshare të tonifikuar, me muskujt e barkut, me six pack e tjere tjere, se teknikisht nuk jam shumë e zonjëre të folurit në gjuhën e gjimnastikës. Tani, ne kemi bërë një studim. Dhe shtarë zbulim, dojra si vajza Einsteinit. Ke bërë një, një studim në fakt në pak dhe kemi marrë kush janë këto vajzat më të palestruara, që po të shosh Instagramin e tyre, shikon vetëm muskuj, vetëm hekura palestrash. Femrat, 5 nga femrat më të palestruara të showbizit, shqiptar, ne i sillim tani, shojmë të parën. Dafina Zeqiri është e para, kur përmend kundërtare në fjalë gjëja e parë që shkon në mend është trupi i saj shumë i palestruar dhe pamje tepër e kuruar. Pamja e saj në fakt ka ndryshuar tema, se madje Dafina në fillim të saj ka qenë me shumë kile të tepërta. 27 vjeçaria ka qenë ndër para që ka frekuentuar palestër, më pas ka zënë rradhë të tjera dhe e bëri kështu si shkollë për gjithë. Së dyti, në fillim Soni Malen, gjithmonë pamja e saj jashtme ka qenë shumë e kuruar dhe tepër elegante, por pasardhjes në jetën e anës, Soni u fut palestrës me kokë dhe sot është një ndër mamat më seksi dhe nuk ka asnjë që ta kundërshtojë këtë fakt. Për të kaluar tek një tjetër personazh tek Aurela Hoxha, na i tregon hiret e saj shpesh në Instagram. Nuk është nga ato që shumicën e kohës rrin në palestër, por format janë perfekte dhe duhet të pyesim se si a del. Për të kaluar tek Mami Nora tani, një mami tjetër shumë seksi, cila gjithmonë është shqyr, është shquar në fakt për këmbë shumë të bukura dhe trupin me forma perfekte. Nora gjithmonë është kujdesur për trupin e saj, madje edhe gjatë shtatzanisë publikonte foto duke u palestruar. Për ta mbyllur me Supertunën, të them të drejtën asnjëherë nuk është shquar për forma perfekte trupore, madje ajo gjithmonë ka pasur disa kilet e tepërta. Gjatkohës së Dancing with the Stars, këngëtare humbi kilet e tepërta dhe sot format e saj trupore janë nga më të lakuarat, ka dhe muskuj. Vetëm Kosmani nuk e ka aktualisht. Gjithsesi, ne na ka pëlqyer gjithmonë kur shikonin bashk, si çift në skenë ashtu dhe çift në jetë. Nuk i sjell dot çift në jetë, po i sjell çift në skenë, një ndër këngët e tyre që janë bashkë, shojmë. Bukur në sfond, do ta mam tamam kënga nuk është të bën të mendosh pozitivisht në fakt, që bën të mendosh që duhet i lash kurrë në ti, por shumë duhet i lash gjithmonë i dashur. Mos gatuaj kur lidh gatuaj mi ta sili mëngjesin aty te krevati, për shembull, kështu do Jennifer Lopez do të cilësuar ndoshta tek I Ain't Your Mama, një këngë shumë e sukses me që në çdo radio ku un lëviz, por fshish bën 105.7 e dëgjojnë në stop këtë këngë dhe kjo përkthehet në sukses në fund të ditës. Kështu që mos bëni as i punë shtëpie, nuk jeni mami as kujt në fund të ditës, po uluni përpara televizorit dhe qëndroni in for life me gjithë programatorin e kontratës që do sjellim sot. Kështu që pa humbur kohë, bëni para kalim tek ajo çfarë sjellim sot. Sa të mbaroj Fan Day në fakt, kemi një serial shumë bukur që është po plan, që është definitivisht për të mos u humbur, ku flet për një vajzë, Carla, por shumë ku ka arritur kjo më të bëmat e saj, por një paparaci perfekte. Ajo ka shpërvë dashurinë atë tipit, po ai tipi kësaj sa i shumë fat dhe i pasu ndërkohë që Carla nuk është në nivelin e tij. Çfarë ka ndodhur ka filluar të përplasin e para mes tyre. I zbuloni edhe sot se çfarë do ndodh në serialin në fjalë në fakt. E keni tonët mërkurë dhe të premte në orën 7:00 praktikisht sapo mbaron Fan Day. Për gjithë ju që mund ta keni humbur, kemi edhe mundësinë për ta ripar të shtunën e të dielën në 12:00. Në orën 18:00 do të vi transmetimi i fundit i In Light, çfarë ka ndodhur gjatë gjithë fundjavës në revistën më të bukur të jetës. Por shishtu intervista sa i takon botës së femrës, botës së meshkujve, botës së veshjeve, botës së kuzhinës, botës së miqve tanë, të kafshëve, e tjerë tjerë gjithçka, botës së gjimnastikës, i keni të përfshirë në In Live, sot ritransmetimi i fundit në 18:00. Në 19:00 pastaj vjen puntata e re e Geek Room, informacionet më të reja, më të fundit sa i takon teknologjisë i keni në Geek Room, dhe si gjithmonë 21:00 e kemi ndarë punët tani më nga Cinemania, në mbrëmisht ajo komedia e paparë. Ndërsa sonde kemi tek Cinemania ku flet për filmin European Gigolo, një komedi që rrethen jetën e një mashkulli i cili fillon të punojë si xhigolo për të mos u humbur. E gjitha kjo ndodh në Amsterdam. Në Amsterdam ndodhin këto gjëra, ne e dim tani më. Dhe Rob Schneider do jetë protagonisti, komediani super i njohur dhe i shquar mbi gjitha. Kështu që gjëra të bukura ju presin. Dhe meqense jemi tek gjëra të bukura, tani Avicii nuk është ndonjë super idol kështu si pamje, ama këngët i ka të papara. Një ndërtohet si tani. I need you right now.
Ose ndoshta ti Julia vendose dy herë këtë këngën I need you right now, ose kjo përshkruan gjithë të ndë emocionale, kështu na thuaj pa kë ke nevojë aktualisht. Po flasim në Facebook in të Volbenja për këngën që përshkruan gjendjen tuaj emocionale aktuale, meqense na dolën dhe merrim. Ndër të tjera, meqense jemi në fund të fundit për ditën e sotme, mbaroi edhe ky episod, shumë për të nisur një episod tjetër ditën e nesërme, që pritet të jetë shumë I bukur ndër të tjera. Unë pres në fakt prezencën tuaj në gjitha rrjetet tona sociale, kështu që pa një, pa dy, dua që të bëni pjesë jona në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intovolbenja. Dhe me që të jemi tek websajti, përveç ndër të tjera, unë dua që dhe të jepi një votë dhe një pëlqim dhe një preferencë të takon këngëve më të mira shqiptare aktuale, bi gjitha. Kështu që intovolbenja, fraksion top 10, është vendi ku ju mund të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare, që ne të luajmë Like Ship Top 10 me Fatmën. Gjithë këngët më të mira shqiptare që vi të premte në pjesën e dytë të Fan Day dhe të dielën pastaj në pjesën e parë të paradites në orën 10:00 në In Radio 105.7, kudo ku jeni duke shëtitur të dielën, mund të dëgjoni dhe mua me fjalë të pakta, nuk flas shumë shpejt dhe nuk them shumë gjërat, dhe me 10 këngët më të mira sipas votave tuaja. Tani, mbetemi përsëri te këngët, te këngët e bukura, ato që u përshkruan gjendjen tuaja emocionale. Dhe kjo kënga në sfondet më sodoj shaj çmendur më përshkruan gjendjen emocionale aktualisht. Alida thot sa për temën, kanga jote është ajo që kanga jote është kanga e Butrintit në fakt. Të lutem lexoje ë, e lexova. Të përshëndes shumë. Enzi Vaku thot kam nevojë Alban Skënderaj. Ronaldo thot të gjitha këngët e Taylor Swift në fakt. Andrew thot Justin Bieber I'm gonna live my life. Mike me dashni thot Adela. Kristian thot, sa shumë janë, një ndërto është Jessie J me Who You Are, James Morrison, Goodbye My Lover, sa e bukur që është kjo kënga, okej, Remi, po është pak dramë, si këngë, qisë si, më vjen keq që I the goodbye dikujt. Klevisa thot Alban Skënderaj, Dafina Siqyri me Na thot Drisi, Elisi thot Tuton me Munges, Justin Bieber Where Are You thot Klea, Fejdi thot Artiola, Fejdi thot The Bedi, Little Mix me Her thot Klea, tjetër, një Klea tjetër, Klea Lupo, Legioni thot One Direction me You and I, Jorgisa thot Ylli Limani me Najher. Tani, se kam gjë për të thënë. Këtë këngë Ylli Limanit Najher e dëgjoj everywhere. Dhe është bërë kaq e famshme dhe është vetëm versioni I lirikës, nuk ka bërë një klip djali. Gjithsesi mbetet shumë I talentuar. Gone Girl me Florit 2x2 thot Fationa. Lana Del Rey Born to Die thot Maria. Eni Donat thot Samantha Caravella me Loti I fundit. Fato më duke se pash djetë e 21 rrëth orës 19:10, kalove me një smart gjurë grime të zezë, një vajtë që po jep të makinë, zëtë ishe një kapele, vajtë që po jep të makinë, nuk kam qenë unë duket, sepse nuk më punon makina. Për të kaluar pas, okej, po e lëmë kaq me këto mesazhe se kam pritur dërguar një gallat që jemi dhe në fund të Fan Day. Po vija sot në fakt dhe un po dëgjoja një këngën e Pinkut po dëgjoja në radio, dhe ajo po shkruan gjendjen emocionale, po më kështu duke kërcyer. Po bukur është nga fillimi I rrugës dhe deri në fund, po më shikoni të gjithë, thash wow, do të jam dje më bukur, kisha vënë këtë gjën, po bëja edhe foto për Snapchat dhe po I hidhja me 4G me Telekom Albania dhe thash, sot që kam bukur përsa kohë më shohin gjithë. Nëse më afrojnë në fundit, kuptova që mua më zhbur makina top top se më ka thyer dikush, më kanë përplasur dhe gjithë më shikojnë makinën dhe jo mua. Gjithsesi, aty u zhduka dhe fillova të merrem nga gjithë kohës me telefon me 4G që sjell Telekom Albania. Kurdo që më shikon me makinë, tani që kam top top dhe të thyer, mund të bëni foto dhe ti nisi me WhatsApp dhe kudo tjetër fal Telekom Albania për të krijuar kështu çaste që na lidhin. Kaç kisha unë për sot me një Telekom, merrni muzikë, shikoni Fan Day in the Albania, dëgjoni muzikën më të mirë në 105.7 dhe bëni qejf. Takojmë nesër. Boom, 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 boom.